Një sondazh i fundit i portalit Military Times tregon se 52% e veteranëve planifikojnë të mbështesin presidentin Donald Trump në këto zgjedhje. Unë mendoj se shumë njerëz po e shikojnë presidentin Trump dhe thonë, unë mund votoj për të për faktin e thjesht se kam mbajtur premtimet e bëra. Nga një familje me veteran lufte prej 5 brezash, Jeff Jordan, i cili shërbeu në Irak dhe Afganistan, përshëndet zvoglimin e forcave në Afganistan dhe negociatat e paqes me talibanët. Unë mendoj se në këtë pikë gjëja e duhur për të bërë është të tërhiqemi, sepse kemi qenë në Afganistan gati 20 vjet. Çfarë nxorëm nga kjo? Jo vetëm që Zoti Jordan i ka dhënë mbështetjen e tij presidentit Trump, por ai vendosi edhe të kandidojë për në Kongres. Një pjesë e madhe e platformës së tij është komunikimi me veteranët më të vjetër, si Curtis Herrick, veteran i Vietnamit dhe mbështetës i presidentit Trump. Nëse besoni se ai ka një personalitet të keq dhe nuk mendoni për të gjithë pjesën tjetër, mund të jeni duke hedhur foshnjën jashtë bashkë me ujin e banjës, sepse ai me të vërtetë po realizon gjëra. Zoti Herrick thot se ai vlerëson aftësitë vendimtarëse të presidentit Trump. Ai punon rreth 20 orë në ditë dhe vendos me të vërtetë shpejt. Kur presidenti Obama pati valën e parë, ai u mundua për 9 muaj para se të merrte vendime. Por rreth 42% e veteranëve të anketuar thanë se do të votonin për sfiduesin demokrat ishën presidentin Joe Biden. Ndërta është edhe veterani i hershëm republikan Jim Naylor, i cili votoi për presidentin Trump në vitin 2016. Ishte vërtet për të ardhur keq, pas kësaj u ndjeva jo mirë. Zoti Naylor thot se ai krijoi një video për grupin votuesit republikan kundër Trumpit në vitin 2020, pasi presidenti Trump kritikoi veteranët dhe anëtarët e shërbimit, përfshirë senatorin e ndjerë John McCain, ish sekretarin e tij të mbrojtjes Jim Mattis dhe nën kolonelin Alexander Vidman, i cili dëshmoi kundër presidentit Trump për çështjen e Ukrainës gjatë procesit hetimor për shkarkimin e tij. Zoti Naylor gjithashtu tha se tërheqja nga presidenti Trump e forcave në Siri tetorin e kaluar çnderoi ushtrinë. Ai nuk i dërgoi në shtëpi, ai i dërgoi ata thjesht në vendet siç tha vet, që po paguajnë që ne të jemi atje. Ai dërgoi ata në Arabinë Saudite sepse Arabia Saudite paguan. Kjo thjesht duket kundër asaj për cilën ne shkojmë atje për të luftuar. Ne nuk jemi mercenar, ne nuk luftojmë për atë që bën ofertën më të lartë, ne luftojmë për atë që është e drejtë. Gati 2/3 e veteranëve femra të anketuara nga portali The Military Times nuk e miratojnë presidencën Trump. Si ish drejtuese anijesh, veterania e Marinës Lauren Simons e krahason menaxhimin e pandemisë së koronavirusit nga presidenti Trump me drejtimin e një anijeje përmes një stuhie. Donald Trump's job is to set a course for our country. Detyra e Donald Trumpit është të vendosë një kurs për vendin tonë dhe të bëjë korrigjimet e kursit për këtë pandemi dhe luftimin e saj. Ai nuk ka kurfar kursi, e jo më ta korrigjoj atë, dhe kjo është me të vërtetë e frikshme. Vërtet besoj se Joe Biden është personi që do ta bëjë këtë. Ashtu si votuesit e pavendosur në popullatën e përgjithshme, një përqindje e vogël e veteranëve të anketuar janë të darë midis kandidatëve të palëve të treta, ose po i ndjekin zgjedhjet në mënyrë pasive. My choices in my view are sipas mendimit tim, alternativat që kam janë mes cianidit dhe arsenikut. Veterani i luftës në Irak Josh Hill votoi për një parti të tretë herën e fundit, në formë proteste, dhe përsëri nuk i pëlqen asnjë nga alternativat.